Bashkimi Demokratik për Integrim Dega Nogosti Var sot ka mbajtur një preskonferencë e cila i dedikohej 2 vjet qeverisjes së Arben Tarabarit. Sipas tyre, pushteti lokal Nogosti Var, siç thon ata, Alianca dhe Vëmëroja, kanë keq menaxhuar institucionet lokale duke filluar nga më e vogla deri te instanca më e lartë. Adis Ismaili, këshilltar nga radhët e BDI-s, pyeti udhëheqësinë e komunës së Gostivarit, çka ndodhi me përmirësimin e kualitetit të ujit për pije, çka ndodhi me përmirësimin e kualitetit të ajrit, çka ndodhi me funksionimin e kazinove, u mbyllën apo u shtuan ende më shumë, ishin këto premtime apo manipulimet e Tarabarit në fushatën zgjedhore të vitit 2017, për çka popullata i dha besimin, përfundon Ismaili. Pasi u bën më shumë se gjysma e mandatit të udhëhequr nga Alianca dhe Vëmëroja, qytetarët janë thellë të zhgënjur nga keq menaxhimi i komunës nga ky pushtet. Për më shumë se 2 vite nuk kanë arritur as 10% të realizimit të premtimeve utopike që bëhen në fushat para zgjedhore të vitit 2017. Të kishte qenë barometer i punëve Facebooku, i kryetarit, i lumë qytetarve dhe lumë për ne, nga se Facebooku mban sa të shkruash me 10 km asfalt, me 10 km kanalizim dhe usjellës, administratë dhe arsim të depolitizuar. Çka nuk mban Facebooku i kryetarit. Por e theksoj se realiteti në teren është krejtësisht ndryshe. Ai flet për 10 km rrugë të asfaltuar, qytetarët nuk i shohin. Flet për 10 km kanalizim dhe usjellësa, këtu dua t'ja rikujtoj se mundet të na mashtroj se janë nën tokë dhe nuk shihen. Flet për pastërti në qytet, ne do t'i cekim vetëm një rast ku afaristët e kësaj rruge për fat janë të gjithë shqiptarë dhe banorët e kësaj lagje ballafaqon me plurin e rrugës çdo ditë. Ja e pyesim thjesht dhe hapur. Sa herë në vit lahet rruga Beliçica? Qytetarët e Gostivarit, sa do që kryetari mundohet t'i gënjej me projektet virtuale, e din shumë mirë se me çka përballen në teren. Duke filluar me rrugë kret pluhur, me mbeturina gjithandej, me gropa goditse të panumërta në qytet, në lagje të pandriçuara ose restriksion që u bëhet nga ana e komunës me ndriçimin publik. E të mos flasim për përballjen e rrezikut me qend e ndacak. Sot e pyesim zotri kryetarin. Çka ndodhi me ekotransportin urban? Çka ndodhi me deponin Rusino? Nga ajri ndotur dhe mbeturinat ere e keqe kundërmon gjithandej. Urojmë të mos përballemi me ndonjë epidemi. Çka ndodhi me hapjen e fabrikave të reja dhe revitalizimin e fabrikave të vjetra? Çka ndodhi me përmirësimin e kualitetit të ujit për pije? Çka ndodhi me përmirësimin e kualitetit të ajrit? Çka ndodhi me funksionimin e kazinove? U mbyllën apo u shtohen ende? Ishin këto premtimet apo manipulimet e Tarabarit në fushatën zgjedhore të vitit 2017, për çka popullata ja dha besimin sot. Qytetarët e Gostivarit janë dëshmitar që asnjë nga këto premtime nuk u realizua.